Ju së dini ju burë. Po ja që ndodh. Se mund të prekësh në lojë, mund të thush çdo lloj gjoje, ama jo më vesh mu epitete që nuk po përkasin fare, se këte nuk ta toleroj. Si që nuk kam mbrojt atë djalin kur i tha këtit për ato gjëra, nuk. Jo, është jashtë loje, komplet. Si nuk mbrojta Stelinën kur tha ty, ka një lloj parimi në jetë, ka disa gjëra që nuk kalohen. Realisht. Mbrëmë si në Po. Si ishte? Do japi disa gjëra për këtë kohë. Sa turp. Edhe realisht faleminderit për Zotin. Se mos ma kishe thënë ti, do vazhdonte ajo dhe unë do qeshja, kupton? Edhe dhe e merja me sportivitet, si që. Se nuk e. Pra, kështu duhet ta marrësh me sportivitet. Po, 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 po. Shko tash do të shkosh prapë të se ja që fare këtu me kam. Po. Po familja ime më ka rrit me shumë vlera dhe jam rritur në rrugë, rrugaçe. Kujt do me e tregu? Lorenës do me e tregu? Që ka ofendu nga dita parë deri ke e fundit. Familja jote e di se çfarë ka. E di shumë mirë. Po pra, edhe ti e di se çfarë familje ke dhe nuk ka nevojë fare ta vësh në diskutim këtë gjë. E di shumë mirë, po prandaj s'po më prekte si gjë, po kur vazhdonte. Më si e bën si më këtij muhabeti, Po pra po, pikërisht. Ç'ke kjo gjë do diskutohet në prime, çdo gjë do shkojë në vendin e vet. Kur të jam, prandaj them po. Pikërisht, po. Pikë lyu. Rregulloje çik te korrektorin të poshtë, edhe shko bëj çik reklam Lovrenin aty tash se nuk do Lovrenin.